Mirë, kemi ardhur në pjesën e dytë të emisionit me miqtë që kam në studio për të folur për Notre Dame. Me thasht në fillim që një pjesë e mirë e shqiptarëve e kanë njohur katedralen e famshme të Parisit nëpërmjet romanit të Victor Hugo, po ka pas dhe nga ata që kanë vajtur, e kanë vizituar, kanë kujtime pikërisht nga ai vend. Laila ka botuar, ka nxjerrë dje në Facebook edhe një foto të vitit 1989. 30 vjetë për para. 30 vjetë. Ti ishe studente atëre. Po, sa pa ta shko, është viti parë. Edhe gjëja e parë që bëre vajte te katedrale? Është një nga objektet që unë kam vizituar shumë shpejt. Do më thënë, mbaj mend që kam qenë Tur Eiffel natën e parë, sa po kam britur, me atë kuriozitetin e jashtëzakonshëm, sepse ishte dalja ime e parë e shtetit, në atë kohë çava bllokadën në një farë mënyre, dhe veç kuriozitetit të jashtëzakonshëm ishte një gjendje pothuajse shoku, sepse ishte një ndryshim shumë i madh në të gjitha aspektet, nga Tirana në Paris, në Parisin në atyre viteve. Pastaj kam bërë xhiron e Champs-Élysées dhe Notre Damein, se ne kemi jetuar në qytetin Cité Universitaire, që është qyteti studentave, që s'është dhe distanca shumë e largët. S'është larg nga, është zona universitare. Jo, nuk është zonë universitare, por ke mundësi me aeroeri, do me thënë kapet shpejt, bëhet dhe në këmp, për thjesht për kënaqësi, dhe ajo, do me thënë, dëshira jonë ishte aqe madhe për të parë shumë gjëra. Po të qoj dikush apo vajte vetë, du orientove vetë në gjitha këto pika? Jo, nuk jam orientuar vetë. Ishin studentët para ardhës të mi, sepse kështu funksionon të zinxhiri. Kur ne shkonim, dikush që ishte më përpara, na bënte guidën, pastaj unë i bëja guidën tjerve, dhe kështu që detyrimisht pastaj edhe kurse kishe fare në plan, ti do bëje turin e gjithë, sepse Notre Dame dhe Sacré-Cœuri janë topi. Po flisja me Benin sot para ditën në telefon, tha që Notre Dame është si Skënderbeu për ata që nuk njohin Tiranën. Ku do takohemi te Skënderbeu i Parisit. Eksakt. Është zona Notre Dame, do më thënë San Michel, Châtelet, që është ajo pika zero e qytetit, do më thënë që ka dhe një lloj strategjie. Kilometri zero, që është mu përballë kishës, do më përballë katedrales. Po, do më thënë që aty kushdo që do ta shkeli Parisin, patjetër do ta bëj një kalim, është e pamundur që mos kaloj në atë zonë edhe të vizitoj edhe katedralen. Po kjo ishte hera e parë, po më pas i e rikthyer, po them, okej, vite më vonë. Unë kam jetuar për 5 vite në Paris, do më thonë kam kujtime të jashtëzakonshme. Jo, flas më pas. Po dhe absolutisht po, atë qytet nuk e traton dot më kurse si. Flas për katedrale, do në sa e shkoje, e bëje një vizita tje? Shpesh, sepse më është dashur pastaj të qoj dhe të tjerë, pastaj dhe familjarët e mi, që kanë ardhur njëri pas tjetrit dhe kanë vizituar atë qytet, dhe sa herë kam shkuar, ajo është një zonë që ti do kalosh. Dhe mos për vizituar, mos për muzet, edhe për të bërë shopping, sepse është gjithë rruga e Châtelet me gjithë ato, do me thënë, qëndrat e fuqishme komerciale, e nëzorët dhe foton, dhe është një moment... Ja ku është Laila, në vitin 1989. Me çantën e shkollës supë, sepse është në atë zonë që ishte dhe spitali, një nga spitalet që kam qënë, në Kerl, në Fomalad, është shumë pranë, katedrale, dhe unë shumë shpesh e bëja dhe këtë rrugë e bëja në këmpë, për kënaqësi. Katedralja fatkeqësisht në mbrëm ndryshoi, po ti s'ke ndryshuar fare. Nga këtu e 30 vjetë. Rrofsh për komplimentin, por që sa herë jam rikthyer në atë qytet dhe rikthehem me shumë dëshirë, pa tjetër në një nga këto pika unë shkel. Mos këtu, shkoj ke Sacré-Cœuri, sepse edhe aty është dhe zona që është shumë e këndshme, sidomos në periudhën pranverë, verë, vjesht, Parisi me ditët e gjata, është fantastik, do më thëmë, për ta shijuar. Dhe duhet fus dhe Benin në këtë, naturisht edhe të tjerët në këtë. Okej, ata që janë, që si thua, shkanë shije në arkitekturës, apo që studiojnë për arkitekturë, ven atje dhe shikojnë, sepse është një nga punimet më të rëndësishme gotike. Megjithse Victor Hugo prap thotë që edhe kjo nuk është një shprehje saktë, po me qenë se tashmë ka zënë vend fjala gotike në arkitekturë, neve nuk po e lëvizim më. Po do me thënë, ata që janë arkitekt vend dhe shikojnë për këtë gjë. Ata që janë besimtar natyrisht shkojnë dhe... Po një njeri që nuk është as arkitekt, as besimtar, qëfar i merë kësaj katedrale? Është ikon. Pjesa më e madhe njerëzit që vizitojnë, keni vënë re që njerëzit thonë,
është më trendi thush isha në Paris se sa thush isha në Francë? Ose të kulla i fel, madje. Kulla i fel, e këpëton? Por, unë e kisha në nivelin, sepse shkojmë për pjesën kulturore gjës. Mos harrojmë që bëjmë fjalë për një popull, për një kombë, që gati në thonjza, po them, e ka shpik të punë. Unë në Frëgjish ka 127 definicione të fjalës kulturë. E kuptoni sa i gjërë... 127 definicione të fjalës kulturë. Me cilat jam deshur unë me ca kolegë mi, për ka më tepër. Pra, do të flasim për një kombë që kulturën nuk është më çështje thjesht identitare, ku diun. Ato, me qasi me kulturën e kam para bukës. Pra janë njerëz, kur jeton atje, kur ri, kur punon, kur studion, këtë bësh me njerëz që forca e fjalës, forca e mendimit, identiteti kulturor dhe gjitha këto gjëra, prandaj aty ka një solidaritet ka ishtë madhë. Flasim për një kombë në fakt që vetëm këto vitet e fundit, ju ne kemi parë nga faktet, që ka hequr shumë keq, me evenimente shumë të rënda për kombin dhe gjithmonë kanë qenë aty. Kanë qenë momente nga më të ndryshmet, por janë njerëz që kulturën e kanë mbi gjithë. Ministrinë e Kulturës që flasim ne, këta e kanë shpik. Nuk ka pasien deri në 57. Por duhet themi që solidariteti botëror ka shqip Francës, Parisit, ka një tjetër qasje, mendoj unë. Do thotë ka shumë më tepër vëmendje, sepse unë mendoj, nuk e di kush ka qenë Paris edhe në vende tjera, unë mendoj Paris është kryeqyteti i botës, qyteti më i bukur për mua, të paktën qyteti më i bukur. Duhet jesh tifoz që ta thuash këtë se në fakt është shumë komplekse kjo punë. Për mua po, gjen gjithçka. Domethënë, nuk po nis nga moda me që jam i fushës, po gjen gjithçka, gjen historinë, gjen muzeumet, gjen... Disi quhet Ministria e Kulturës dhe Frankofonisë, duhet kuptoni gjë mentalitetin e francezëve. Sepse nuk është kaq thjesht, duhet me pa më tepër të gjërë. Është një kombë që ka eksportu kulturë. Jo vetëm që ka trajtu për vete, ka eksportu. Britanikët kolonizonin, vendosin bankën, francezët kolonizonin, vendosin kishën. Kuptoni mentalitetin, është çështje mentaliteti. Pra, e kanë eksportu, kanë marrë, kanë dhënë nga të katër anët, e kanë çdo gjë të bazuar mbi këtë gjë. Dhe frankofonia që flasim, çfarë është? Nëpërmjet gjuhës transmetohet kultura. Pra ata e kanë pjesë të brendshme të tyre në këtë gjë. Nuk është thjesht identiteti i kombit, është përtej kësaj. E kanë shumë të rëndësishme. Kjo shpjegon dhe solidaritetin dhe kjo shpjegon dhe impaktin botror. Një djalogj i dashuruar është vështirë, domethënë që ti kërkosh që të mos të mendosh që nuk do e hiperbolizoj atë që dashuron. Shumë dukesh dhe ti tani me Parisin, me Francën. Nuk jam i vetmi që kam jetu atje, kam dhe të tjerë në qofë se mund ta... Mirë, unë sot gjithë dashuruar ju ka marrë ju. Kjo është e sigurt. Jo gjithë, ti jo. Për te dashurive... Ti e ke ndryshuar opinionin? Jo, opinion. Është më tepër e lidhur me faktin kur jeton aty dhe sidomos flasim ke 3 vitet e fundit me gjithë stigmatizimin që ka pësuar ky qytet dhe vetë flasim territori francez, sepse s'ka qenë vetëm në Paris, ka pas Strasbourg e tjerë. Por Parisi, për mua, në atë pritshmëritë e mia, nuk është ai Parisi që unë prisja sot, në ditët e sotme. Është e vërtet që është qendra e kulturës dhe jo vetëm e kulturës franceze, po dhe e kulturës internacionale, sepse për shekuj me radhë ka mbledhur kulturën e botës në atë hapësirë. Por sot nuk është më njëjta situatë, nuk është më njëjta grinte, njëjta energji lidhur me kulturën, siç ka qenë flasim në shekujt paraardhës. Edhe deri në vitet 20-30 ka qenë gjithashtu qendër e shkrimtarëve, e piktorëve, e muzikantëve, e filozofëve, ndërsa sot nuk është ajo më, nuk është ajo, është globalizuar. është modifikuar mënyra se si transmetohet ky kontakt. Thjesht është modifikuar ky globalizimi i famshëm, ka krijuar dëmet e veta dhe ca thonë që kanë gjetur nacionalizmin në për këtë Evropën e vjetër, unë them që është më tepër një krizë dhe drejt identitares, që ata kanë shumë nevojshme. Pra, është një debat shumë i gjerë, ndoshta s'është i emisionit, por unë nuk mendoj që Franca në përgjithësi, jo vetëm Parisi, ka humbur këtë grincën. Grinca është, problemi është që mekanizmat të cilët edhe nga Europa që po flasim ne, të cilat janë involvuar aktualisht për menaxhimin e kësaj pjese, janë problematik. Dhe Franca, duke pas identitet kulturor kaq të fortë, me të cilën jo vetëm e ka pas të vetin dhe ka eksportu, ka problemet e veta, retison, si thonë francezët, ka ato ngushticat e veta për të pranuar këtë globalizim kaq të madh. Dhe këtu kanë lënë problemet, por ju kur shkoni sot me njeriu më të zakonshëm në rrugë, ju mund të flisim për letërsi, mund të flisim për
Pra, janë njerëz që e kanë shumë të rëndësishme këtë gjë. është shumë pak ajo pjesa, është shumë pak edhe janë në zonat shumë specifike dhe është shumë pak. Flasim, marim një rast, për shembull, Café de Flore. Café de Flore, nëse në atë kohë Simone de Beauvoir dhe Jean-Paul Sartre mblidhnin gjithë komunitetin e artistëve, sot nuk është më e njëjta gjë. Unë nuk do flas për Café de Flore, unë do flas për një qytet që quhet Sudan, që asnjë njeri s'e di ku bie. Dhe kur ulem me një fshatar, që punojës agrikol, edhe diskutoja një dite për Emil Zola, në kupton jam habitus, dhe të qa lidhje ka, bëj ku i valenten, me të gjë pra, është çështje proporcionesh, në këtë sens e kam, proporcionalisht duhet me e pa, po aspekti kulturor dhe ndjesit që këto kanë raport me këtë gjë, sepse i kanë vërtet vlera, është shumë e madhe dhe unë jam i bindur që katedralja sigurisht, nga është globalizuar dhe është një diçka botërore, krijon efekt më të madh, sepse është dhe emocioni kolektiv që kryohet. Ja njëmi e globalizimit në këtë rast. Dhe nënë si lajmi përcohet shumë shpejt dhe praktikisht edhe solidariteti. Emocioni kolektiv sigurisht që është shumë e letë për të bashkuar një bashkësi shumë interesante. Ku ju përfshi edhe Shqipëria naturisht, edhe ne ishim më dominantë se ata. Se ata shkuan të luteshin, kurse ne filluam të japin dhe mëndë si duhet bërë. Që mbrëm në dargë. Ne dhe Trump. Trump ishte i parë. Por e kullonim se kush e ka shkaktu. Teori konspiracioni. E nisi me neuronin shparë, fakt e Egla. Teori konspirative. Do në dhe kam iden që nuk e ka këshu qeroni thjesë. Për mua ndjesia e parë, kur pash pamjet e para, ishte... Okej, kjo është zemrimi Zotit, po e marë, okej, nuk dua ta egzageroj në këtë formë. A ta një misticizm të kjo pjesë, zemrimi Zotit. Nuk dua t'i ngatroj gjërat, por fakt është që sot jetojmë në një situatë globale ku makutria, humbja e vlerave dhe ajo që francezët e quajnë la bêtise humaine, ka te kaluar. Për mua, kur pash ato pamje, thash, është fundi një sistemi, jemi në fund të një cikli. Në fakt, për hirës vërtetës edhe unë e kam menduar, dhe më thënë, në rregull, nëse këto objekte nuk ekzistojnë më, dhe më thënë, nëse nuk ekzistojnë më katedralja, dhe më disa pika reference, Sagrada Familia në Barcelonë, janë disa pika të caktuara, dhe më thënë që, në rregull, njerëzimi qa është në fund të ditës, qarë mbetet për të anë... Po s'pati memoria. Ku e kemi, ku është e jo, memoria dhe e shkuara jonë, dhe më thënë, ishte përshikuar dhe nga Nostradamus, kur të vi pranvera, thoshte të paktën, po. E çuditshme, Nostradamus del gjithmonë pasi. Po digjet, pasi ka ndodhur gjëra, që Nostradamus e ka thënë dhe këtë. 500 vjet më parë. Si se lejnë njëri përpara. Është përfolur ajo. Sepse nuk ka thënë vitin 2019 ai. Kur të vi pranvera, thënë që do të vi në zjarr për vitin kampanjë. Ndodhi ajo, po ai më rregull është, e ka thënë. Mendoj që një bashkësi njerëzish, qofshin këta francezat, që do dhe qofshin, sa më të kulturuar qofshin, sa më të rëndësishme e pasin këtë pjesë, aq më tepër ato kanë lidhje me simbolikat. Edhe kur si kanë, i shpikin, dhe kur i shpikin, i mirëmbajnë, dhe kur si mirëmbajnë, i rigjenerojnë. Pra është gjithmonë e lidhur me këtë gjë. Atëherë deduksioni do ishte që ne jemi të pakulturuar, përderisa nuk kemi lidhje të fortë me simbolikat edhe me monumentet. Ne jemi vetëm në Evropë pa zotë e pa mret. Pra ky është tjetër diskutim. Logjik, deduksion po është shumë për ta dhe absolutisht aty përjeton histori, aty përjeton kulturë, aty ku sa herë të shkosh, nuk është vetëm efekti i herës parë. Aty vazhdimisht përjeton. Dhe okej, simbol katedralja, po Parisi ka disa të tilla. Dhe njerë që ke shkuar dhe ke jetuar, ke prekur atë qytet, nuk e trathon më dudush, është e pamundur të trathosh, është dashuri që nuk e trathon. Jam me lajmë një sekret vogël, unë kam vajtur njerë, vetëm, kam vajtur në dhjetor, nga... Ka qenë shumë fto. Pritani. Për nata. Si është do njerë bëjmë i budalejnë, nga që shikojmë në për filma Parisin me lule, ato vajzat e bukre, me ato fustanet e holla, e tjere, dhe unë nuk e di vajta i veshur shumë letëshëm. Dhe nuk pasha celularin për të parë kohën, se si ishte se mendoja që do ishte koha shumë e vjerë. Dhe ka kapur një iftot aty, që më duk Parisin një të mërë për të thënë vërtetën. Nuk më duk... Okej, pastaj, kur zbrita tek pjesa poshtë scenës, kjo... Si është ajo shpreja? Il que pense dhe il que dépense?
që thonë ata që mendojnë dhe ata që shpenzojnë kanë një shprehje parisiene. Dhe Ilke Pons janë ata që janë pjesa poshtë senës që rrinë zakonisht. Kur vajta tek ata që mendojnë, më pëlqeu Parisi. Ndryshova mendje. Ndryshova mendje. Kjo ishte vërtet. Po dhe periudha e Noelit është me bukra, periudha e Kristmasit është me bukra. Jo, isha para Krishtlindjeve, në fakt. A ishte ndryshu Parisi? Akoma jo, duhet këtë qenë fillim djetori, diçka e tillë. Skënder, s'ke fol fare, më duket se jam akoma i trishtuar nga e gjithë ngjarja. As pak, jo. S'pe kuptoj mirë fillin e bisedës, s'po di mirë për shka po flasim në realitet. Për katedralen, për emocionin që të sjell, për simbolikën që përmban, për, nuk e di, ti vetë si e ke vizituar, besoj. Unë e kom jetuar 15 vjetë në Paris me këtë shputje. Pe vitit 76 deri vitin 90. Parisin që e kom jetu une ka qenë Parisi magjik e për mua ka qenë krye qyteti artit botnor, sepse kom da momente jete, momente emocionale, momente artistike, debate infinite të pa fund me vën, me meze, me hetë franceze, me surrealistat, me existencialistat, me dadaistat, me këta... Vazhdonin e egzistonin akoma në vitet 75? Po, kom njoftë ton këto rryma, Nouvelle Vague e Godarit, Truffaut, Rivetit e këta, Teatrin Absurd, Becketit, Arabalit, Toporit, e të këtyne, Ioneskos, tona këta Amerikanë që vinin Paris, Rus, Afrikanë, latino-amerikanë që vinin aty për eksperienca, kë grupi i bitnikve, Ginsberg, Kerouac, William Burroughs. Që që kjo ishte atmosfera e Parisit? Kjo ka qenë atmosfera e Parisit tim. Unë nuk e njo Parisin e këti astati, po e njo timin. E di se në atë Paris e kom konsideru e vetën në Meken apo në Vatikanin e kulturës, në epicendrën e kulturës botnore. Pe mëngjesit deri në darkë, kultura ka deportue në tona momentet e jetës, në tona rrugët, në tona kafet, në tona takimet. Kom qenë gjithmonë i shoqëruar me fjalën art, me fjalën kulturë. Me francesët kom folë gjithmonë për kulturë, në për kafe, në për restorante, në për shpia. I kom digjuë gjithmonë ka debatojnë... Për politika s'njerë? Jo. Se francesët flasin dhe për politikë shumë? Kur ishim në ato kohë na une, debatonin mi filma, mi drama teatri, ekspozita, a ke pa këtë film si ta murmenja, po ti debate me orë. Jom qudit, ishte i vetëmi shtetë në Europë, ku flisni njerëzit për art, për kulturë, për filozofi, a lezove librin e Gilles Deleuze, Jacques Derrida, këti, tati, që ata murmenja, po ti, a je dakord, a si je dakord, e pave dramen e Becketi. Këto nuk ishin rrethet ngushta, ti po thua që kjo ishte masive si... Unë e besoj si pos meseve kulturore artistike, edhe popli rëndom i cili nuk ishte krye Sorbonën e universitetet e mëdha, enën e këto të Francës, HEC, e këto shkollat prestigjose, besoj si edhe të popli, shqicet e lulave, shqicet e djathnave, edhe të këto ishte një mrapasfond kulturor mjaft i pasën. Po do me thonë, kultura është imprimua, shtyp, kështu, genetikisht të aj popull me shekuj, kështu, është pjesë e ADN-hit tyne, është pjesë e genetikës tyne. Besoj si një francezë në Paris, nuk mundet me ignoru e fjallën art e kulturë, është e pa mundone. Edhe sot e kësaj dite? Po, edhe sot. Një italian në Rome nuk mundet me ignoru e fjallën art e kulturë në Rome. Një spanjol i Barcelonës nuk mundet gjithashtu me ignoru, se janë shtete ku kultura janë dominante dhe arti janë dominante, kudo. Vetëm më thej që kjo ka qenë periuda 75-90, po pastaj çfarë ndryshoi? Pse Parisi nuk është më ai që ke... Po pastaj, si tha... Egla. Po, Egla. Si tha Egla, pastaj vinë ato rrymat anglosaksone, vjen globalizmi, vjen tonë këto emigrimi,
E pastaj... Fletë sigur ky vetë ishte një emigrant në Paris, po tani po fletë sigur ti ishte një parizien. I shqetësuar nga emigrantët e tjerë që kanë ardhur. Emigrantët kanë qenë vetëm vlerështuar në aspektin kulturor. Emigrantët kanë qenë gjithmonë historikisht vlerështuar në aspektin kulturor, absolutisht. Edhe së fundmi, absolutisht. Në një moment që vendosen edhe epicentrat e modes aktuale të kulturës, edhe laboratoret artistike, po themi. Një moment dominon Parizi se aty nollet çdo gjë, hulumtohet, eksperimentohet, masanej kalojnë Berlin, kalojnë New York, kalojnë diko tjetër. Në kuptimin e laboratorit dhe të asaj se çfarë ishte Parisi që dëshmon ti viteve 75-90, por edhe Parisi që ne kemi lexuar në libra, në histori të ndryshme, me këto qarqet e veta kulturore, me rrymat e mendimit e tjerë, në fakt nuk ka një qendër të këtij lloji sot në botë. Domethënë që tjetë e mirë definuar siç ishte Parisi asaj periudhe. Ka qendra ndryshme diku ku provohet e tjerë, ku diun, New Yorku, nuk di ç'të them, Londra për disa gjëra, Berlini për teatrin rikthehet tani e gjitha këto po. Qasja Franca, duhet ka fizionomi të vetën. Franca prodhon njerëz të mendimit. Njerëz të mendimit. Pjesa tjetër anglosaksone prodhon njerëz biznesit. Do jap një shembull shumë idiot, s'ka lidhje fare. Ky është konflikti gjithmonë midis bregut të dhe bregut të Andejit të Lamanshit. Jo, nuk është konflikt, janë dy botë paralele. Shifë diktatorët më të ndëjnë botë sot, në 60 vitet e fundit janë prodhuar në Francë. Janë njerëz ideolog, për mirë dhe për keq. Pra prodhon Franca, e di si është një qasje sociale në Francë? Dy veta që po duan të kenë një raport social për të njohur, thotë, çfarë po lexon këto kohë? Ma gjeti mu tash ku ndodh kjo këtu. Çfarë po lexon këto kohë? Është një nga qasjet më të mira dhe më elegante për qoftë dy njerëz seksit kundër, po dhe dy njerëz që duan të afrohen thjesht. Çfarë po lexon? Hyn me një marrëdhënie sociale mbi këtë bazë. Pra që këtu fillon çdo gjë që ndërtohet më pas. Dhe Franca e ka pas historikisht këtë gjë, dhe sot e kësaj dite. Vazhdon ta. Njerëz të mendimit, nuk ka rëndësi fare veprimi yt nëse për një francez, nëse mendimi që e paraprin nuk është i ndërtuar, nuk është i strukturuar e ku di unë do me thënë gjitha. Dhe vazhdoj ta. Më fole për këtë 75-90 tënde, do me të gjithë, po themi, vërullin e asaj periudhe, takimet, debatet, diskutimet e tjere. Katedralin s'ma përmënden asë një vend. Jo, po katedralja në pjesë e shpirtit njerëzor, fakt. Katedralja është embleme Parisit, si Tour Eiffeli, si Sacré-Cœur e Montmartre, ato pikat turistike kryesore. Kam idenë që dje në fakt e superoi Tour Eiffelin, se në qofë se do pyesësh turistët e botës që në përgjithësi janë me aparat dhe fotografojnë, në qofë se i thua për Parisin, gjë e parë që do të thonë është Tour Eiffel. Pastaj më të thonë Louvrin dhe katedralen nuk e kam pasur në vend të parë si këshu. Po vjen pensin, vjen top 5. Po në top 5 që pa diskutim është. Pastaj janë pjesë e njerëzimit e emocionit tonë, një Afrikan, një Aziatik, një Latinoamerikan. Katedral janë pjesë e ti. Edhe një Afrikan, kur e mendo Parisin, e mendo Tour Eiffelin, e mendo Notre-Damin, e mendo edhe o pjesë e memorjes ti, kosciente apo subkosciente. Si une kisha Barcelonë, si e përmendo zotria, o pjesë e imja dhe ajo kishë, kullat e New Yorkit kanë qenë pjesë e fantazisë time. Do më thënë, nëse ti hyje brënda në... Këto Louvre janë pjesë e gjithkuj, British Museum janë pjesë e gjithkuj. Qartë. E do me thonë, nëllë dishka ty, nëllë dishka në kujtesën e njerëzimit. Kjo është e në emocionin e njerëzimit. Dhe prandaj ishte dhe i reagim që ndodhi bje. është një reagim se të dhimet, e pëso një dhimja, si me të shkatruhe një pjesë e memorjes tonë. Po kjo ndodh për ata që kanë goxha emocione dhe lidhje me katedralin. Jo për një njëri që ka vizituar vetëm një herë apo dy herë të gjithsej. Unë mendoj që nëse hyje brënda, do më thënë katedrali, kishte një misticizmi brënda, për jërës vërtetës. Duke njës që nga, e pranuam gotiken, do më thënë që nga atmosfera e errët, dhe drita hynte nga ato rozetat e famshme shumë ngjyrshe, në rastin konkret që me sa mora vesh nuk ishin më, ishin dëmtuar. Një pjesë, jo të gjitha. Po nuk e di nëse ato tjera do të rezistojnë apo jo, por të pak... Ajo era e dyllit, do me thënë, në të mori turistës që rradhë herë më ka qelluar, unë sa herë kam shkuar në Paris, detyrimisht kam ndaluar edhe për çështje
besimi për ndezur një qiri, do më thënë, çështje shpirtërore, janë futur për ndezur një qiri aty, po sa herë kam hyrë në atë turmën e madhe të turistëve, ti ke mbritur për gjetë 2 minutat paqes tënde, qetësisë tënde aty brenda. Nuk të ndodh, as në St. Patrick, New York, as në vende tjera, do më thënë, kurse në këtu, jo as në Vatikan nuk nga ndodhur për hirës vërtetës, kurse këtu brenda ka një atmosferë pak mistike gjitha, të vesh me një tis besimi deri diku, do më thënë që ti duke sikur e më pranë një atmosferë në qik. Jo, okej, po ajo, në fakt, ajo që tha Eriona pak më parë në lidhje me që ata që e kam vizituar vetëm njërë ndoshta... Në fakt, zotërisja kuptoj shumë mirë se ka jetuar, dhe është shumë e bukur. Ai mund të ketë kujtime aty pa fund, me shoqërinë, me miqësinë, me të dashurën, mund të ketë futhur edhe një vajzë aty, ose mund të jetë zënë me dikë, të më thënë bëhet pjesë e jetës tënde. Po me një pjesë të madhe të shqiptarëve që mund ta kenë parë një herë, ose mund mos e kenë vizituar asnjëherë, këtë nuk e kuptoj një pjesë e mirë e shqiptarëve nuk di të flas për brezin, po themi 20 vjeçarët e sotshëm. Por një pjesë e mirë e shqiptarëve e njohin edhe nëpërmjet filmit, edhe nëpërmjet musical, edhe nëpërmjet edhe unë e njoh nëpërmjet Gjigos. Patjetër. Është një lloj Mua më duket qofsha e gabuar, më duket e biseduam pak më përpara, më duket pak hipokrite në përgjithësi, domethënë është thjesht mendimi im. Nëse ne hym kështu, nëse ti referohesh internetit që ndodhi dje, domethënë. Po gjithasaj. Ti dije që nëse bëhet një lobim ose një votim në internet për ku një nga personazhet e shqiptarë, detyrimisht është i pari, është i dyti, është e padiskutuar. Domethënë pavarësisht se mund të jenë edhe 80 personazhe tjerë botëror, ne kemi një qasje shumë të mirë përsa i përket kësaj reagimit kolektiv në internet, ndoshta nga që s'kemi shumë punë për të bërë, ndoshta nga që jemi gjithë me telefon dorë për ta bërë këtë gjëna, duket sikur jemi pjesëmarrës, edhe kemi vizituar, se kemi vizituar problematikë globale dhe mendoj edhe vendeve të vogla në një lloj farë. Mua thjesht më vjen keq që nuk ka të njëjtin reagim për gjëra që na prekin vërtet, që janë pjesë e fëmijërisë tonë, e qyteteve tona. Po, që janë shkatruar nga pak çdo ditë. Dhe unë doja ta thoja se diskutuam pak më përpara. Kur e bëri Hugo librin, dhe që përshkruan shumë bukur Katedralen, 1830 mos gabohem, një nga, domethënë, objektivat apo le të themi qëllimi i Hugoit ishte pikërisht për pjesën arkitekturore, të zgjonte pak franceze, se po bëheshin disa ndërtime të reja dhe po prishej arkitektura e vjetër. Faqet e përshkrimit të katedrales, por jo vetëm fakt janë me tone goxha polemike në atë kohë të shkruar. Zgjoni sepse kjo është shumë e rëndësishme për trashëgimin ton kulturore, historike etj etj. Ndërkohë, çfarë po bëjmë neve? Pra, nëse gjithë kjo që ndodhi me katedralen dhe është për të ardhur keq, ne duhet na shërbej për të zgjuar paksa, se ne nuk na erdhi keq kur u hodh beton te Veliera. Nuk na vjen keq që duan të prishin teatrin kombëtar, nuk na vjen keq që prishën një kinema. Domethënë, këto janë copzat e kujtimeve tona, identitetit ton. Mua për këtë më erdhi edhe më keq, dhe thash, ku janë këta njerëz, këta ardashës, që kanë shqiptarët kaq ardashës, domethënë është për të ardhur keq që bëhemi hipokrit dhe nuk e duam pak më shumë veten tonë, kulturën tonë. Paralelizmi i vlerave artistike ndërmjet. Lexoni pak fishtën o njerëz, jo vetëm Hugoin, edhe t'ju vjen keq që po rrënohet shtëpia e fishtës. Jo, nuk bëj paralelizëm objektesh unë, asnjë mënyrë, kanë histori dhe identitete komplet të ndryshme. Bëj paralelizëm reagimi, mënyrë qasje. Ndërgjegjësimi mbi gjë. Në këtë sens e kam. Unë jam plotësisht dakord me Renon, fakt se ka i problem. Katedrale që po flas unë vetë kam luajtur një 3 herë. Kam luajtur. Në koncerti i fundit ka qenë 200 violonçelistë për Pablo Casals, pra imagjinoni çfarë vim në atë efektin që të bën vendi, një mrekulli. Sepse aty ka një akustikë të jashtëzakonshme, organofiluar. Absolutisht. Kam jetuar si te Desar që është e di fare mirë që është 10 metra, 20 metra larg aty. Domethënë është një lagje që e kam përjetuar me një kohë tjetër, në qendër dhe prap po them, kam kaluar gjysmën e jetës dhe e di fare gjysmën e jetës e kam kaluar në këtë qytet. Dhe prap po them që më dhëm shumë më tepër nëse jemi në kuadrë e bisit bëbëjmë. Po, Veliera Ndurës më dhëmë shumë më tepër. Fëmiria ime, ke porti, ke ato. Po më dhëmi dhe plot objektet saj natyre që përbëjnë identitetin ton kulturor. Dhe që ne s'pojnej, nuk punaj ditë zjarë. Që unë nuk do t'ja shpegoj do t'im biri se që ka qenë. Se nuk e kam asë dokumentuar në nivellet si që është Katedralja Parisit apo tjetra, nuk e kam të dokumentuar. Do t'ja them vetëm me fjalë. Pra, e kuptoj që pjesa e trashëgimisë kulturore shumë e rëndësishme. Lidhje me veç që thatë ju, Zoj, po, ju e keni me drejt, jom dakord edhe une me ju, gjdo objekt antik, gjdo objekt me vlerë arkitekturare Qipërisë, këtu, duhet restauruar, duhet të mprojt me gjdo kusht, sepse është memoria Shqipërisë edhe e popullit shqiptar. Edhe është pjesë edhe, normalisht do të me qenë pjesë ADN-se e genetikë shqiptare. O pjesë e shpirtit shqiptar. Këtu
e kje një tendencë betonizimi, si është skandaloze, fakt, edhe e kje një tendencë, si me thonë, një kult të objekteve të shëmtura, nuk e di si me ta thonë, një festival të shëmtimit, një festival të objekteve të shëmtura, si thua veti, kush o kjo architekt që ka ban këtë objekte, këtë tjetrin, vetëm Tirana, nuk po shkojmë në qytetet tjera, është një delirium architektural i pa pamë. Do më thënë, qofse duhet mësojmë një gjë nga gjithë kjo që ndodhi, të hajde marim shembull francezët edhe shumë popujt të tjerë, që e duan ka shumë kulturën e tyre dhe që e ruajnë. Jo vetëm kjo katedrale, disa monumente ka në për Europë dhe në përmbar botën që nuk është se janë të kësaj madhështie, të kësaj rëndësie dhe të kësaj historie, por i ruajnë me një fanatizëm të llatarshëm. Unë isha para pak ditësh në Dresden, një qytet të vogël i bombarduar gjatë luftës së dytë botërore, dhe është rindërtuar e famshmja Frau Kirche, e rindërtuar në mënyrë të përpikt si shka qënë. E jashtëzakonshme, se im shoj shka jetuar aty, dhe më thënë dhe më tregonte për historinë e tjera. E duan ata kulturën dhe identitetin e tyre, dhe e mbrojnë me një fanatizëm të jashtëzakonshëm. Nëse bëjmë këtë, ne i lëm gjërat të rënohen. Dhe më thënë, ne flasim, kemi folur që në fillim të mbrëmjes për Hugon dhe ka vlerat e tij, po kemi një aset të jashtëzakonshëm që nuk e përmendim ne, për shembull, që është fishta. Kemi një lahut malësie, pavarësisht se në gegnisht, po pra, jo dua të them... është përmendur dhe është rikthyer, se tani po e bëjmë sigur... Jo, po hajde lexojmë fishtën dhe hajde restaurojmë shtëpinë e tij për shembull. Shpinën e fishës nuk e bëjmë, bëjmë shpinën e Enverit. Të po them pra. Ja pra ky është identiteti jonë. Shpinën e Enverit e bëjmë, shpinën e fishës në shefim dosjet, tash është tjetër diskutim, po është rëndësishme. Pase ishte më i madh edhe se Hugoi, domethënë. Ato janë objektet e Shqipërisë, shtëpia e fishtës, e migjenit, e figurave artistike e historike të Shqipërisë, po, kur një objekt francez, anglez, amerikan, spanjol, shëndrohet një mit internacional, kalon për shtetit Sigurisht pasuri botërore. Edhe bëhet mit botnor. Atere e prek botën, se Notre Dame është mit botnor. Dakor, me që jemi të miti internacional, më falë vetëm një gjë shumë të shkurtër. Miti e legenda nuk unë lufton kundër mitit e legendës. Apo që për shkak pune që nuk më pyet për piramidën. Nuk e di pse, për keq apo për mirë, pavarësisht se kur është ndërtuar dhe qëllimit për cilin u ndërtua piramida, çdo i huaj që unë takoj dhe takoj me 10 për shkak të punës, më pyet kush piramidat. Lutem, dua të shoh piramidën. Edhe komediani anglezi famshëm që erdhi bëri një orë dokumentar në Shqipëri, donte me mos do piramidën. Po ne kemi lënë të rënohet ato piramidën. Është unike, dhe ne na bën të famshëm ndërkombëtarisht. Tani ka një projekt për ta rikthyer dhe për ta restauruar. Është dhe gjithë memoria e fëmirisë, e rinisë që është brenda nesh, dhe ndoshta ngacmohet shumë më lehta, se unë jam dakord me gjithçka që ti parashtrove, edhe për qasjen tonë, ndaj vlerave tona, ndaj identitetit tonë kulturor, por nëse marrim thjesht çfarë folim deri tash, krahasojmë Hugojnë me fishtën, brezi im dhe jo vetëm, por në vazhdimsi, ne me Hugojnë kemi qenë kontakt. Ja, ai libri ka qenë gjithë duart tona. Ndërsa fishta? Fishta fare. Domethënë s'kishim... U bëj një ndërprerje, sigurisht, ishte komplet e fshirë në të gjithë informacioni që ne merrnim, jo vetëm në shkollë, jo, po edhe jashtë shkollë, asgjë s'ekzistonte. Kurse me Hugojnë, me disa vepra të tij, po edhe me katedralen e Minjor, kemi parë pastaj filma, pastaj erdhi brezi i timit Imbir, i shfaq, Imbir ka lindur në Paris, ai njifte edhe gjuhën, doli filmi, doli edhe i Walt Disneyt me Quasimondon, që e kemi parë dhe ne, si prindër shpesh herë, sepse janë të gjitha ndjesi që kanë lënë gjurmët tona në tru, dhe një moment të ti reagon, edhe pa jetuar atje, edhe pa e prekur atë nga afër. Ti e bombarduar nga ajo histori. Një eksperiencë tërë në vite që i bëhet tani veprave, do më thënë, ja bëri 1800 në marketingun hollywoodian Notre Dame de Paris, kështu që është e pashmangshme që ne të flasim tani gjithë me ajo është një kulturë universale, e cila i kalon kufit e një qytetrimi ose të një fejet veçantë. Pra, ajo i ka te kaluar, vërtet që ka lidhje me krishterimin, lidhje të fort, aty janë kurorzuar mbretërit e Francës, aty edhe figurat laike të shtetit francez. Basi mbaroi lufta, vendi i parë ku hyri de Gaulle ishte aty. E duhet të them që i te kalon
Fishta, që është një figurë shumë e dashur për ne. Mbetet në një nivel lokal, mos t'i ngatrojmë proporcionet, se kultura ka disa dimensione. Po, duhet me panë këndvështrimin, ato mitet, këta franceze që po flasim ne, i kanë krijuar, kanë 10 shekuj që i kryojnë, kanë 10 shekuj që bombardojnë njerëzimin, me këtë kulturë, kurse problemi shohi mekanizmat, më shohi proporcionet. Francezët, kjo Francë po themin edhe e katedrali që po diskutojmë, por e kanë bombarduar me letërsi, me filma, me shkrime, me shfaqje, me të gjitha format e komunikimit publik, që për disa shekujsh. Po flasim për një Francë e cila ka qënë perandori kulturore, si që ka qënë perandori dhe po flasim për një Shqipëri e cila ka qënë një provincë hubur në një perandori. Jemi në... Një pyetje logjike kam unë, pse duhet më dhëmbi mua më shumë katedrale që i kam, po themi, dikush, përveç atyre që i kanë jetuar dhe kanë përjetuar, dikush i ka vizituar 2 herë, se sa ajo kinemaja me cilën unë jam rritur. Ajo aty të lagja që është pjesës e kuptimeve të mia. Janë perceptime personale. Nuk është fare, do më thënë, unë jam ndjerë shumë keq kur kam parë të asfaltuar një nga rrugicat ikon të Tiranës, që për hir të vërtetës nuk duhet, unë nuk e gjej si konotacion të lidhur me rrugicën e shtëpisë partisë. Në më të ka qenë rrugica me kaldrëm, e vetmja, ne jemi në zona të kemi jetuar bashkë, kështu që duhet ta kesh parasysh. Franta, shteti që ti je rritur aty. Unë jam rritur aty dhe e kam të gjetur të gjëm, por nuk është prap, nuk e gjej do të perifrazë, dhe më thënë, ballafaqimin ndërmjet kësaj që ka ndodhur dhe asaj rrugice. Qiko, të vjen absolutisht për oborin ku ti e rritur të vjen keq. Pa diskutim pra. Dhe për shikon 3 pallatet ngriturat e ka një obor, vjen keq për ato aromë në trëndafilave në Tiranë që nuk e gjej më. Absolutisht. Është, këtjun, kjo është... Nuk po themi mos të na vi keq për këtë. Është edhe kulturë personale, qytetare, që jam shumë dakord që ne kemi diferencat tona, por është edhe potencë shtetërore. Franca është shtet shumë i fuqishëm dhe ka investuar në breza, në sheku, në vite dhe vazhdon të investoj edhe për kulturën dhe për historinë. Dhe këto objekte vazhdimisht bahen dhe mirëmbahen. Konsidoj që vitit 89 që unë sa kisha shkuar atje, ishte 100 vjetori i ndërtimit të Tur Eiffelit. Ka qenë një fest madhështore, për të parë u ndriçua Tur Eiffeli në atë vit. Tur Eiffel... Dhe ka qenë një super fest. Një kuriozitet, që besoj një pjesë e mire ju e di, nuk e di, Rusi e di apo jo. Tur Eiffel ka qënë nga ato vepra inxhinjerike që ishte triumfi i njeriut modern dhe i teknologjisë në atë periudhë. Që u rrë dhe u anatemua nga filozof, nga shkrimtar, nga piktor, nga muzikant në atë periudhë. Do më dhënë, një të merë dhe Eiffeli famshëm inxhinjeri, që mori emrin dhe kulla, praktikisht u kryzua në shtyp në atë periudhë për atë shëmtir që thanë ata që kanë ngritur në mes Parisit. Dhe ja qarë ndodhë sot, do 100 vjetë më pas ka qënë në përkujtimin edhe qarë do ndodhi në 200 vjetorin e tjere të Tur Eiffeli. Ceremoni madhështore dhe në Notre Dame, një nga ceremonit u bëdhe në Notre Dame. Dhe unë bajmë mënd në vite edhe një aspekt tjetër që shkoja her pasere në Paris dhe shikoja Notre Damein me skela të rrethuar sepse u pastrua. Ajo ka qënë me një gri shumë më terët. Dhe tashi ka një gjë bezh, po të shikosh gjithë si përfaqen. Po vite të tëra që ka qënë restaurimi. Keni shumë të drejt. Ai është një restaurim që ka vazhduar për 10 vjetë. Pastrimi i fasadës. 10 vjetë. Ishte për shkak të smogut. Për efekt të smogut, ndotjes atmosferike, guri ka atë vetin që nëzije, dhe më thënë impakti i smogut me materialin e gur, kryon një shtres të zezë dhe pastaj me metoda shumë të sofistikuara bëhet pastrimi dhe aji restaurim, keni shumë të drejt, ka zgjatur 10 vjetë, nga vitin 92 deri në 2002. Do me thënë shteti investon shumë, por dhe ligji nuk të lejon të bësh këto bastardime që ne po flasim tu, që na shkatrun lagjet, që na shkatrun identitetin, kulturën, se është ligji që s'të le, nuk të le, të vesh një tull aty. Dakor, ne kur e shikojmë, vetëm një sekund, ne kur i shikojmë, po unë sot po lexoja dhe natyrisht tani kanë filluar i kthehen edhe debatet që janë bërë që neve i kemi pasur jashtë vëmendjes, debatet që janë bërë më përpara në lidhje me katedralen. Dhe kjo miqtë e katedrales, që është fondacioni i ngritur, shkoi deri në Shtetet Bashkuara të Amerikës për të mbledhur fonde atje
në mënyrë që qeveria franceze të lëshonte 20 milion euro fonde për të filluar një restaurim të gjërë të kësaja. Dhe debati madh ishte aty, dhe madje një nga gjërat që u anatemuan më tepër ishte që një zyrtare tha, kjo është një ndërtesë me vlerë kulturore, si që janë dhe shumë të tjera. Aty ka për qënë nuk do të prishet. Domethënë, deri këtu ishte indiferenca, që rikthehet tani dhe rikujtohet. Pra, ne shikojmë qeverinë franceze që është gjithkohës duke dhënë para për, ndërsa vetë francezët në fakt janë pak kënaqur dhe janë betejat vazhdueshme me qeverinë e tyre, për atë se çfarë duhet bëjmë, çfarë duhet të. E di çan botë përshtypja mua nga përshtypjet e para kur kam shkel në Paris, që nuk shifsha, që qyteti ishte ai që ka qenë me shekuj, nuk ndryshon, do me thënë fasadat, aty kur bëhet dhe një restaurim, asgjë nuk preket nga jashtë, bëhet nga brenda me shumë kujdes, me teknologjit speciale, kështu me ra. Bënte përshtypje si nuk shifsha i plaç meme në balkon. Ore, thosha, ku i thajnë plaç ka të njërë? Ore, kjo është e ndaluar, edhe të ndesh, edhe të vesh antena satelitore, është ndaluar. Ty nga pyetjet e para që i kanë bërë miqve të mi, francezë, ku i ndërri rrobat. Ore, ku i thani rrobat? Kam një mendim pak ndryshe raport me këtë punë e shtetet fuqishme njëra tjetrën. Sigurisht që Franca, vetëm për restaurimet, dhe Marina di fare mirë, janë diskutuar se sa miliard në vit që janë të dedikuar fonde për këtë punë. Janë shtetet fuqishme, nuk po flas. Po unë di shumë shtete të pafuqishme, të vogla, të varfra, si puna po marrë ekuvalencë me këtë tonin, që i mirëmbajnë identitetin kulturor. Cilët? Shtete, kene në Balkan, shko Malzi. Kot, po e mora kështu tash i ra shpejtë, edhe hajde diskutojmë. Që mos ta hapim. Po në Macedonia e ka çikmë të fabrikuar, po mora Macedonia është një është Disneyland. Ka të fabrikuar, e ka fake, nuk po hymë kësaj pjese. Po ke dhe vende, po shkon Sloveni. Po marrim shtetet që kanë një madhësi demografike si ne. Pra, që nuk kanë të këtë fuqit Francës, po kanë identitetin kulturor, identitetin memorien kolektive, që gjitha këto i mirëmbajnë me prioritet kombëtar. Kurse ne çfarë bëjmë? Ne Ministrinë dhe Kulturës, qeverinë shqiptare, kushdo qoftë, në vend që të merret mendoj çfarë do ndodhi me kombin, me këto që po flasim, në 40-50 vitet që vinë, merr me aktivitete tallavat sociokulturore, gjeni idenë me fut salçiçe në Butrin, tash ja këtu është muhabeti. Pra këtu jemi. Dhe jo, po e them se shumë e rëndësishme. Nuk e di, Marini, e them se shumë e rëndësishme. Unë nuk e shoh ka zi situatë. Ka nisur shumë herët ky, domethënë, ndërgjësimi. Jo, keq trajtimi i gjithë monumenteve kulturore tonat, domethënë, duhet me thonë, zakonisht objektet e kultit janë objekte të cilat sjellin një lloj formës në një tjetër të shkuar në një populli, do të thotë. Do të thënë, ne për 50 vjet nuk i kishim më këto objekte. Duke mos i pas për 50 vjet, tash i dihet në ato 50 vjet ne jemi brujt me këtë idenë që gjërat duhen shkatërru, dhe jo duhen mbajtë, duhen modernizuar. Modernizimi pra, disa nuk u shkatruan. Jo, sepse jo, nuk është vetëm restaurime, bile, unë mendoj që është e kundërta. Restaurimet më të mira janë bërë në ato 50 vjet, jo sot. Shumë pak. Ky është opinioni im. Në disa objekte, jo në gjitha. Po, ama shumë objekte dhe nga shumë në vitin 91 që merre me trashëgimimin kulturor. Kult familjare, sepse gjyshi ka qenë pjesë e monumenteve të kulturës dhe plas në atë periudhë. Dhe puna që është bërë, dhe jam plotësisht dakord sepse kam të dëshmuar dhe të parë, puna që është bërë, sidomos në pjesën mesjetare të kështjellave dhe shtëpive tradicionale në atë periudhë, nuk krahasohet sigurisht me pjesën me 30 nuk krahasohet. Po mira, ka një profesionalizmi dhe sot nga ana shtetërore. Më fal, sot ende punojmë me të njëjtat materiale, me të njëjtat rilevime. Me të njëjtat rilevime punojnë edhe sot. Nuk kanë bërë rinovim të kësaj, me të njëjtat matje. Po, për të restaurimit ose pikpamjeve partive politike, unë do thëja që është edhe në qikë nivelli kulturor i populatës. A i që në ndryshon neve nga ata që shojmë atje në ekran është pikrish këj nivel kulturor. Pra, nuk është punë mobilizimi një grupit vogël njerëzish, hajtë se po shkojmë tani ne kështu si që jemi dhe të mbrojmë atë teatrin. Puna si e percepton populata. 3 milion shqiptarë, si e perceptojnë këtë gjë, sa janë gati të vinë atje. Dakor, ata si dalin do të një grupi vogël, po është për të vlerësuar dhe i Andre Malero thot një gjë, ma kujtoj Beni që parë, po nuk më erdi fjala,
intelektuali madh që prej neshtrat në Panteon brënda thot, trashëgimia kulturore fillon nga luga e kafes deri te katedralja. Ministri pari kulturës që folëm. Ky është perceptimi që duhet kemi për trashëgimin. Ma thoni ju tani, a e kemi këtë në Shqipëri? A kemi luk kafesh dhe këtu apo jo? Kafesh kemi sa duhet. Okej, publicitet rikthehemi pas pak.